Përfaqësuesit e pensionistëve dhe qeverisë diskutojnë për rritjen e pensioneve. Pensionistët kanë tre propozime. Ndërpritet e greva e mjekve AMF formojnë grupe pune për zgjedhjen e çështjes. Kreu i VMR-s takon kryetarin e BES-s, bëjnë plane për zgjedhje të parakohshme parlamentare, edhe Alianca kërkon zgjedhje në Vjeshtë. Ministria Ruse e Mbrojtjes ka njoftuar se të shtunën 19 shkurt do të mbahen stërvitje të reja ushtarake ku do të përdoren edhe raketa balistike. Përshëndetje shikues, mirë se vini këtu me edicionin informativ të lajmeve. Ka filluar dialogu mes përfaqësuesve qeveritar si dhe pensionistëve. Nga qeveria thonë se dialogu ka filluar me mirëkuptim pasi në takimet e ardhshme të arrihet edhe marrëveshja konkrete. Ndërkaq edhe nga ana e pensionistëve thonë se janë darë të kënaqur nga takimi i parë mes ekzekutivit dhe presin që pari herë në historinë e Maqedonisë do të arrihet edhe rritje e lartë e pensioneve. Тоа што ни остана како задача како влада е во наредниот период да направиме симулации на денеска тоа што го зборувавме, да видиме какви импликации тоа ќе има за пензијскиот фонд. Знаете дека ние не би сакале да влеземе во дискусија како што и другите засегнати страни не сакаат да влезат во дискусија за загрозување на пензијскиот фонд. Сакаме да останеме на стабилен пензијски фонд, но да осигура дека наредните години навистина пензионерите не само наредните години, од оваа година ќе добиваат повисоки пензии, ќе се справуваат со предизвиците кои што не само тие, туку сите граѓани во нашата земја се офатени. Дискусијата за растот на пензии ќе продолжи во периодот кој што следува со цел да дојдеме до најдоброто решение кој ќе донесе раст на пензиите на долг рок. Нашите пензионери имаат право на достоинствена старост, пристоен и мирен живот во своите зрели години. Затоа што речи си целиот свој живот придонесувале за нашата држава и сега е моментот кога ние треба да им возвратиме за целиот нивен влог. Излегувам од оваа средба задоволен и длабоко убеден дека пензионерите ќе добијат највисоко историско зголемување на пензиите во периодот кој следи. Следната средба се договориме да биде некаде на почетокот на март месец и мислам дека тогаш ќе имаме конечно решение, затоа што е договорено да владата направи симулација врз основа на нашите предлози. Кременистри Димитар Ковачевски në kuadër të pjesëmarrjes në konferencën e sigurisë në Munich është takuar edhe atë me Kryeministrin e Republikës së Kosovës Albin Kurti. Të dy kryeministrat shprehën kënaqësinë për marrëdhëniet pozitive dhe konstruktive bilaterale mes dy vendeve. Kryeministrat theksuan se bashkëpunimi arrihet duke nxitur miqësinë si dhe afërsinë mes dy vendeve. Në takim u shpreh interesimi përbashkët për vlerësimin e rezultateve të arritura pas seancës së parë të përbashkët të qeverive me qëllim të përcaktimit të synimeve të ardhshme më të larta në avancimin e bashkëpunimit. Kështu ka informuar qeveria e Maqedonisë së Veriut. Kovacevski theksoi se bashkëpunimi ekonomik është një shtys shtes për avancimin e mëtejshëm të marrëdhënieve dypalshe për faktin se Kosova është një nga partnerët më të rëndësishëm tregtar të Maqedonisë së Veriut, si një nga 5 vendet me cilat Kosova ka shkëmbimin më të lartë tregtar. Kovacevski dhe Kurti u pajtuan se dy vendet do të kenë një periudhë të bashkëpunimit të intensifikuar edhe atë në fushën e energjetikës. Sa i përket çështjeve rajonale, në takim u theksua se Republika e Maqedonisë së Veriut mbështet dialogun Prishtinë-Beograd për arritjen e një marrëveshje përfundimtare të pranueshme reciprocikisht, e cila do të garantoj paqen, stabilitetin, sigurinë, si dhe përparimin e të dy vendeve dhe të rajonit. Do ndrojmë temë, testimin nxënësve të shkollave fillore për koronavirus do të filloj ditën e hënë. Ndërsa sot janë marrë edhe aprovimet e rreth 5.000 printerve. Nga Ministria e Shëndetësisë gjithashtu kanë informuar se faza e pare screeningur ka filluar sot dhe pas shumë interes ka pasur edhe ka ana e printerve.
Ka filluar faza e pare screeningu të fëmijeve në për disa shkolla filore të qytetit të Shkupit, respektivisht marja e miratimin nga ana e prindërve për testimin e nxënësve, prej të cileve deri më tani janë marrë 5000 aprovime nga prindërit. Ministria e Shëndetësisë ka njoftuar se ka pasur interes të madh nga ana e prindërve që fëmijët e tyre të marrin pjesë në screening, ndërsa u bën thirrje që sa më shumë nxënës të përfshihen në testime, në mënyrë që të kenë evidencë për numrin e nxënësve të infektuar me COVID-19. Në bazë të pëlqimeve të marra u shbër plani dhe orari për realizimin e screeningut në teren, dhe i njëjti tani më po realizohet në disa shkolla fillore në Shkup. Screeningu do të vazhdojë të hënën. Në fazën e parë do të përfshihen shkollat e qytetit të Shkupit. Testimin do ta kryen ekipet mjekësore nga qendra e shëndetit publik. Autoritetet shëndetësore gjithashtu njoftojnë se të gjitha aktivitetet për zhvillimin e screeningut do të realizohen në koordinim të vazhdueshëm me Ministrinë e Arsimit dhe Shkencës. Ndërkaq zëdhënës i Komisionit për Sëmundje Infektive, Slate Mehmedovic, në konferencën e djeshme për shtyp tha se skriningu zbatohet për shkak të numrit të rritur të nxënësve të infektuar me COVID-19. Sipas tij, në shkollat e mesme gjendja është më stabile dhe po ndiqet vazhdimisht. Instituti i Shëndetit Publik njoftoi se në javën e dytë të muajit shkurt ka pasur rritje të numrit të infektuarve me koronavirus te grup moshat e reja në dallim nga java e parë e shkurtit. Respektivisht 39.5% më shumë tek personat nga 0 deri 9 vjeç dhe 47.6% tek grup moshat 10 deri më 19 vjeç. Mjekët tan po protestojnë dhe kërkojnë ngritjen e vlerës së pikëve kapitale si dhe ndryshimin e ligjit për shëndetësi. Nga shoqata e mjekëve thanë se kanë mbështetje edhe nga pacientët. Greva është ndërprerë sot pas takimit me përfaqësuesit e Ministrisë së Shëndetësisë. Mjekët nga shëndetësia primare, specialistët privat dhe stomatologët të cilët kanë marrëveshje me Fondin e Sigurimeve Shëndetësore, sot kanë nisur protestën e paralajmëruar. Ata shprehen të pakënaqur me kërkesat e papërmbushura, kryesisht për shkak të goditjeve financiare që mund ta çojnë në mbylljen e ordinancave të tyre. Kryetarja e Shoqatës së Mjekëve Privat, Lilia Çollakova Derishova, tha se mjekët gjatë ditës së sotshme do të punojnë vetëm për rastet urgjente. Mjekët i kanë hapur ordinancat e tyre dhe gjatë ditës nuk do të presin pacient, përveç rasteve urgjente. Ata nuk do të ofrojnë shërbime përmes sistemit Terminim, ndërsa pacientët të cilët nuk duan të presin udhëzime, rekomandime për terapi dhe saktimin e analizave, i dërgojnë në qendrat emergjente. Derishova tha se kanë pasur mbështetjen e pacientëve nga të gjitha grup moshat dhe theksoi se deri më tani nuk ka pasur emergjenca, por në rast se do të ketë ajo tha se të njëjti do të pranohen. Mjekët tam kërkojnë ngritjen e vlerës së pikave kapitale, për të cilën janë premtuar 95 denar, si dhe ndryshimin e ligjit për shëndetësi, me të cilën të gjithë pacientët në vend që të jenë pjesë e vaksilimit të mjekut, ti përkasin mjekut familjar. Kja ditës së sotshme kryetaria e shoqatës së mjekëve privat do të ketë takim me zëvendës ministrin e shëndetësisë, Vladimir Rendeski, ku do t'i prezantojnë arsyet dhe kërkesat për protestën. Zëvendës Ministri i Shëndetësisë Vladimir Rendevski u takua me kryetaren e shoqatës së mjekëve Lidia Çallakova, e cila tha se greva do të përfundojë dhe nuk do të vazhdojë ende. Ndërsa Zëvendës Ministri Rendevski sqaroi se janë marrë vesh nga të dyja palët, ku për një kohë të shkurtër do të formojnë grupe pune. Strana i në Ministerstvo të Zdravstvo i od strana në Združenije të në matishnit e lekari, vë najskoro vreme ke bidat formirani rabotni grupi, во кој што по-конкретно ќе продолжиме со утврдување на самите приоритети. Во овај изминат период од една недела, колку што сум кратко на ова место, со оглед на актуелниот проблем, имавме постојана комуникација и со нашиот министер за здравство и со представниците на Фондот за здравствено осигурување. Она што го практично го увидуваме од самата ситуација во примарната здравствена заштита, точно е забелешката на доктор Дервишева дека на вистина имаме од прилика од 1463 медицински тимови од примарната здравствена заштита, скоро 500, значи од прилика една третина, реално се на вистина на работна екзистенцијата. Денеска ни е прва средба, ги свати сите проблеми
Значи има позитивен став, а се видовме и со потретпат еве и со министерот за здравство. Јас ги пренесов сите проблеми на целокупното приватно здравство, значи тука е режимот на пропишување, казнената политика, обстанокот на малите амбуланти, основен пакет за да можеме да направиме поквалитетно здравство и да пренесеме поголем дел од функциите на примарното здравство, секундарното да го растеретиме, терцијарното да се бави со наука, на вистина да го задржиме нели, дигнитетот на докторот, да биде среќен и задоволен здравствениот работник. Координими и Пербашкот и ВМРО ДПМНЕ си телевизија СБС-а удокордува сот на такимин ме скријетарве të ктуре партиве, Христијан Мицковски dhe Билал Касами. Си бас тюре, ку пуштет духет розоат dhe вулнети кјутетарве духет рефлектуар edhe në пуштет qëndror. Мицковски tha se ka plan konkret për të arritur qëllimin për zgjedhjet të parakoshme parlamentare, plan që do të zbatojt në periudhën në vazhdim si pas ti. Kryetari VMRO DPMNE-s Christian Mickoski ka vizituar sot në Tetov, kryetarin e komunës Bilal Kasami, njëkohësisht edhe kryetari Lëvizjes Besa. Mickoski tha se me Kasamin kanë folur për bashkërendimin e opozitës për ta larguar pushtetin aktual, i cili sipas tij nuk do të largohet vet. Madje sipas Mickoskit, VMRO DPMNE kanë plan konkret se si do ta detyroj pushtetin të shkojë në zgjedhje të parakoshme parlamentare, plan të cilin nuk deshi ta bëj publik. Është normale se këta nuk do të largohen. Është normale se do të dëshirojnë deri në momentin e fundit të thithin nga populli. Nëse mendoni se do të largohen vet, ja, po ju them se nuk do të largohen. Por, për këtë shkak ne si opozit kemi metoda tona, institucionale dhe jashtë institucioneve, të luftojmë për shkak se populli e pret nga ne që të jemi në anën e tyre, të mos na përsëritin gjegjet e njerëzve si në spitalin modular këtu, të mos na përsëritet Besa Trans, siç ishte rastin e Bullgari dhe kështu me radh. Bilal Kasami nga ana tjetër tha se në periudhën në vazhdim, Lëvizja Besa do të koordinohet me VMRO DPMNE me qëllim të imponimit të zgjedhjeve të parakohshme parlamentare. Biseduam për bashkëpunimin në nivel qendror si dy parti opozitare që të ofrojmë zgjidhje për problemet me cilat balafaqohet shteti në këto momente kritike, si dhe në zgjidhjen e problemeve ekonomike veçanërisht të theksuara në aspekt të krizës energetike. Pra, biseduam dhe u koordinuam që në ditët në vazhdim të kemi aktivitet apo koordinime të përbashkë në drejtim të imponimit të zgjedhjeve të parakoshme që vullneti qytetarve të vinë në shprehje edhe në pushtetin qendror. Sipas dy kryetarëve të partive opozitare, sa më gjatë të qëndrojnë në pushtet LSDM dhe BDI, aq më shumë do të thellohen problemet dhe krizat e një pas njëshme, të cilat i ndjejnë drejt për drejt të gjithë qytetarët e vendit. Edhe kryetari Gostivari si dhe sekretari përgjithshëm i Aleancës për Shqiptarët Arben Taravari vlerëson se vendit i duhen zgjedhjet të parakohshme parlamentare sa më shpejt. Sipas tij kriza që po kalon vendi janë të papërballueshme për qeverinë aktuale. Ai pret se në fillim të vjeshtës mund kemi kushte të përshtatshme për zgjedhje parlamentare. Ndjekim deklaratën. Bisedum për mandatin e kaluar në komunën e Gostivarit, për zgjedhjet lokale diçka, për periudhën e ardhshme, për planet tona për investime në komunën tonë, gjithashtu për investimet të cilët i kemi bërë, për investimet e përbashkëta të cilët i kemi bërë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe ndihmën e tyre në investimet në komunën e Gostivarit, për çështjet politike, biseduam pak për aktualitetin në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Klubi i shkrimtarëve Jehona e Karadakut nga Kumanova reagojnë ashpër ndaj siç e quajnë ato vendim skandalos të Komisionit të Letërsisë dhe Veprimtarisë Botuese të konkursit vjetor të Ministrisë së Kulturës për vitin 2022. Klubi i shkrimtarëve Jehona e Karadakut Kumanov si vjet shënon 30 vjetorin e themelimit dhe në vend se ky për vjetor i rëndësishëm të shënohet në mënyrë sa më dinjitoze, cenzorët e kanë larguar nga programi me manifestimin ton tradicional letrar, i cili që 30
10 vjet me radhë nuk është ndaluar. Po ashtu janë anashkaluar edhe dy projekte botuese mjaft të rëndësishme të letërsisë, siç janë monografia kushtuar 30 vjetorit të klubit ton, si dhe përmbledhja poetike autorit të njohur Sunaj Raimi. Kështu thuhet Egër ndër të tjera në reagim. Ata kërkojnë nga Ministria e Kulturës që urgjentisht të revidohet ky program vjetor. Kërkojmë urgjentisht nga Ministria e Kulturës që të revidohet ky program vjetor bashkë me Komisionin jo kompetent të letërsisë, si dhe veprimtarisë botuese dhe për faktin se ka indikacione të qarta se në ato vendime ka konflikt interesi të paktën dy antarëve të komisionit, kryetares dhe një antarje, të cilat kanë ndarë miliona denar për punëdhënësin e tyre. Kështu thuhet në reagim. Do kalojmë në rajon dhe bot, ku kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka kërkuar komisionerit të Bashkimit Evropian për Buxhet dhe Administratë Johannes Hahn mbështetje për arsim dhe punësim. Kurti ka takuar Hahnin në Gjermani, aty ku pritet që të merë pjesë bashkë me presidentin në konferencën e sigurisë në Munich. Kurti ka shkruar në Twitter se Kosovës i duhen më shumë fonde nga BE-ja. Integrimi në BE ka të bëje me reformat e lidhura me vlerat e BE-s, me treguesit për ekonomi të mirë, Kosovës dhe performancës në sundimin e ligjit dhe ne duhet marim më shumë fonde nga BE-ja. I kërkova komisionerit të BE-s për më shumë mbështetje për arsimim si dhe punësimin e të rinjve. Kështu ka shkruar Kurti. 12 pasagjerë kanë rezultuar të zhdukur nga zjarri që shpërtheu mëngjesin e sotëm në tragetin Euroferri Olimpia, edhe atë të linjes Greqi-Itali teksa lundronte pranë ishullit të Korfuzit në Detenjon. Dyshohet se 2 ose 3 pasagjerë nga 12 të zhdukurit janë shtetas grekë, ndërsa 2 pasagjerët e bllokuar në garazhin e tragetit, që mendohet se janë me origjinë bullgare, janë në kontakt me autoritetet përgjegjëse për operacionin e kërkim shpëtimit. Deri më tani janë identifikuar 277 nga 290 pasagjerë në total, ndërsa është konfirmuar se një pasagjer është emigrant ilegal. Mediat greke njoftojnë se 4 persona nga 290 që ishin në total në anije janë lënduar dhe mes tyre është edhe një foshnjë një 2 muajshe. Raportohet se 2 pasagjerë janë bllokuar në anije, ndërsa 10 rezultojnë të zhdukur. Sipas numrimit nga ekipet e shpëtimit, ndërka që janë nisur në ndihmë 2 anije të rojes bregdetare shqiptare dhe një rimorkiator. Ministria ruse e mbrojtjes ka njoftuar se të shtunën 19 shkur do të mbahen stërvitje të reja ushtarake ku do të përdoren edhe raketa balistike. Presidenti rus Vladimir Putin ka mbledhur kabinetin e tij të sigurisë për diskutuar edhe përgjigjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ndaj kërkesave të Moskës në lidhje me NATO-n, ndërsa ushtria ukrainase ka deklaruar se ka regjistruar 60 shkelje të armë pushimit nga separatistët pro-rus gjatë 24 orëve të fundit. Ministria ruse e mbrojtjes ka njoftuar se të shtunën 19 shkurt do të mbahen stërvitje të reja ushtarake, të cilat do të mbikëqyren nga presidenti rus Vladimir Putin në kohën e shqetësimeve se Kremlini mund të jetë duke u përgatitur për pushtim të Ukrainës. Më 19 shkurt janë planifikuar stërvitje të forcave strategjike, të cilat do të mbahen në mbikëqyren e komandantit suprem të forcave të armatosura të Federatës Ruse Vladimir Putin. Gjasë cilave do të lëshon raketa balistike dhe lundruese, ka thënë Ministria për mes një njoftimi më 18 shkurt. Në stërvitje është thënë se do të marrin pjesë trupa dhe pajisje të forcave të hapsirës ajrore nga rajoni jugor, ai verior dhe deti i zi. Presidenti rus Vladimir Putin ka mbledhur kabinetin e tij të sigurisë për të diskutuar përgjigjen e SBA-s ndaj kërkesave të Moskës në lidhje me NATO-n, tha zëdhënësi i Kremlinit Dmitri Peskov sipas BBC-s. Peskov nuk dha detaje të mëtejshme rreth takimit. Ndërkaq, G7-tos është i përgatitur për një dialog serios me Rusin lidhur me krizën e Ukrainës, pasi vendet perëndimore dhe NATO akuzuan Moskën se po përpiqen të krijojë një pretekst për pushtim. Me përshkallëzimin e dhunës në konfliktin e Ukrainës, të premtën në mëngjes,
separatistët e mbështetur nga Rusia që kontrollojnë pjesë të territorit në rajon, akuzuan sërish forcat e Kievit për bombardimet e një fshati të kontrolluar nga rebelët. Akuza pasoi një sër incidentesh. Ushtria ukrainase deklaroi se ka regjistruar 60 shkele të armpushimit nga separatistët pro-rus gjatë 24 orëve të fundit, ndërsa një ushtar ka mbetur i plagosur. Në një raport, ushtria tha se separatistët hapën zjarr në më shumë se 10 vendbanime, duke përdorur artilleri të rënda, mortaja dhe një tank. Përreshet në zonë janë të zakonshme, por tensionet pranë kufirit janë intensifikuar me vendosjen e 10 ramira trupave ruse aty pranë. Tensionet mbi krizën Ukrainë-Rusi janë prej muajsh, ndërsa përpjekjet diplomatike për të zgjidhur situatën tregojnë pak shenja përparimi. Përfundoj këtë edicion të lajmeve duke i lënë takim sërish në edicionin qendror. Miru pafshim.